Broma. Pas pak, pas orës 21 të mbrëmis, do të jem tek Adi Krasta në News 24. Natyrisht, është e hënë dhe përfiton nga fakti që nuk jeni ngopur me politikë akoma. Kështu që gjithë secili për jush është i mirë pritur. Na ndjek. Pse jo? Na dëgjoj. Dhe natyrisht, besoj unë që do të ndajmë bashkërisht disa të vërteta për te i politikës ditës. Vërteta që kanë të bëjnë me njerëzit realin në këtë vend. Vërteta që kanë të bëjnë me shqetësimet tuaj. A dhe natyrisht, zgjidhjet tona për secilin prej tyre. Është momenti që e vërteta të marrë kohë dhe e vërteta të mbritë kjo. Përshëndetje. Të dielën në orën 21 do të jemi bashkërisht në Portokalli me Thelsanën. Duke ditur për faktin që nuk jemi ngopur me politika akoma, pse ja, do të qeshim bashkërisht, do të kalojmë bukur dhe gëzuar. Ju përshëndes nga qyteti i bukur i Divjakës me flamingot. Shihemi të dielën në orën 21.